Para ditën e djeshme është finalizuar tentativa e parë me natyrë puçiste e Ervin Salianit për të rrëzuar Sali Berishën nga kreu i Partisë Demokratike pas humbjes së thellë në zgjedhjet parlamentare të 11 majit 2025. Ftesës së Salianit për të krijuar grupimin kundër Berishës nuk i janë përgjigjur Mysly Murrizi, Dashnor Sula, Ferdinand Xhaferaj, Alesia Balliu, Dhurata Çupi, Doris Madhi, Eugeni Saj, Lorenca Hoxha, Iliriana Kuçana, Alisandër Hoxha, Andja Ulliri, Lefter Gështenja, Jul Deda, Jola Hysa, Andi Mustafaj e të tjerë. Gjithashtu asnjë deputet i Partisë Demokratike nuk ka marrë pjesë në takimin e thirrur nga Ervin Saliani, lëvizja e cilit duket se ka trazuar dhe pezmatuar familjen Berisha, e cila po bëhet gati për të nisur një sulm linçues mbi dhe poshtë brezit ndaj Salianit. Ndërkaq, në takimin e Salianit kanë marrë pjesë Ilir Ali Mehmeti, Aulon Kalaja, Qani Xhafa, Ted Kopliku, Hysen Kadiu, Nada Dullja, Xhemal Gjungshi, Alma Kore, Parid Mahmutaj e të tjerë. Ka një plan në prill 2026 kur do të zhvillohen zgjedhjet për kreun e Partisë Demokratike, që Berisha të tërhiqet dhe të diktojë si pasardhës Belin Kolliçin. Por kjo lëvizje mund të prodhojë një tjetër krisje, pasi për postin e kryetarit ka ambicie edhe Gazbardhi. Nuk përjashtohet mundësia që në lojën e prillit, muaji që shquhet për turpullimin e plakave, si as në mëngën e Berishës të jetë edhe Argita Maltezi. Shkruar nga Adriatik Doçi.